Van Rode Vriseras, fshati qeshni kosishte dhe qendra e njësisë administrative Dropulli Sipër, ka ndërmarrje nisën përkthim në identitet të godinës së shkollës nënvjeçare. Me përvullnetare dhe me kontributin financiar të vetë banorëve, si dhe të emigrantëve vriseriot, janë kryer punime restauruese në shkollën e fshatit. Shkolla nënvjeçare Vriseras ka filluar të funksionojë në vitin shkollor 1964-1965 dhe është mbyllur në vitin 2007. Në këtë institucion arsimor, prej 23 vitesh të historisë së tij, kanë ushtruar profesionin e tyre 174 mësues dhe edukator kopshti, si dhe kanë kaluar nga bankët e kësaj shkolle 768 zënës. Punën e kemi bërë organizata vullnetare e Vriseras, të ardhurat për shpenzimet që janë kryer nga fshatarët kryesisht, edhe nga dy firmat që janë këtu banuesë në Vriseras. Deri në këtë moment, grupi vullnetarëve të fshatit ka sistemuar dhomën muze me fotografi, fletore, regjistra, uniforma dhe mjetet të tjera didaktike të nxënësve dhe mësuesve të shkollës, si dhe dhomën me pjesë nga laboratorët e biologjisë, kimisë dhe të fizikës. Fillimisht grumbulluam fotografitë të gjitha klasëve nga që kur hap shkolla nga 1964 deri në 2007. Grupi vullnetarëve të fshatit u drejton thirrje autoriteteve për të ndihmuar në rikonstruksionin e plotë të godinës, kurse së shpejti do të krijojnë edhe muzeun etnografik të fshatit.